Me vërte? Wow. Duket fare s'ka na ndërtuar nga jashtë. Kam një orë që thjesht mendoj dhe nuk flas dot dhe kam tek mendim. Më thuaj pse s'flis këtë dot? Tu ta them. Tek mendim, tek gjë, që zakonisht unë kam menin të dyzume. Si profesor e po bëshin një nga ka shajt, nga qas nga ka fënd. Në qëmë së me më më mire me ju në dashit paktën. Hajtu po të gjallin se këtu. Hajtu po të gjallin. Andalim loje, në barësish. Andalim loje. Andalim loje. Atër, Lidi ka deklaruar se do në të marrë gjithë gocët të shpis. Andalim loje, Lati. Nuk i mërë dotë në dosh. Atër, gja që është milanist, jemi ka simpati në qina. Ja, rike në morë. Francesca në morë. Shumë e rozën në marë, mua jo. Ti milanisti e prej vitesh? Prej shumë vitesh. Sa vite? Dëmonë, unë pak të një kam shëju Champions League. Jëtë mirë një cigarë. E këpëtën, i kam shëju salë që përshmi ka e Lidi. Lidi. Lidi? Lidi? Tak zosh. Ja li shumë gjatë e kam Amarildo, po nga që real am dosh, do gja shumë me ndryshu. Se Lidi plasin gjithë, po e kam feksu edhe më shumë, nuk më të qenë kurën. Lidi? Nuk ka, po jetë mirë. E dita erë që të bëjnë një pytje dhe të ka. Dhe më thonë e mbaj mend, kur ka qenë 2007-ën, që e Rafi i Liverpooli. Pas ta që e rimori, dhe më në prej asaj kohë që kam fillu me e kuptu. Po edhe prej ngjyrave, edhe prej kaka, Shevchenko, pjesa më e madhe, i kam, zdi, i kam. Nuk përshem Shevchenko, nuk përshem është elitar, po diska e kam pas me te. Shpirtërisht, Shevchenko. Pa të kësish nuk ka si Inter, që shumë e se dhe gjatë ashi, Inter është, Inter është, dhe bet ju vendu që në kropë partin. Faleminderit, kam shirë. Nuk ngobëm, kam pak, po dhe doja shumë, kisha. Faleminderit, doja deri këtu t'i bëja. Dua të bëj Sashën, do bëj mani pjesi që kam për tim. Do li koha, së më erdhi thirrja për Big Brother, edhe së do li koha. Do ta kisha bërë këtu, sepse kjo është bëri pari. Edhe do ta kisha bërë këtu, po nuk e dija që do hikte. Që që duhet me gjithë një vënd të tani. Po është tatuaj një radhë, që do bëj. Do vi këtu një... Me siguri, me shumë gjasa, mund vi një studio tatuajë. Do bësh tatuajë? Po. Po erdi? Po erdi? Po. Do bëj një t'njit me Heidin. Në asë Heidi pranën. Ki tatu? Jo. Ti e di që unë zbëj tatu. Ti e i tatuve. Në janë, po. Do doja ta bëj edhe t'njit. Jo. Heidi, më pëse, ne e kështë në që të bëjmë smanë në Heidi. Edhe më duke dhja par dhja, sa s'kam qef ta një losë të rupin. Më kështë kam Këtë atu këtu? Po, ja përshemë më këtu, dhe ju të rëgjeta një dishka. Këtu e kam një tatu. A, të basketbolat, nëse këshin një shumë. Ja, e kam një skelet këtu. E kam një qa me... Skelet? Ke qenë motra, po pëse ke skelet? Ja, shpegojnë tani. Ja, ta të rëgjën. Po, hiti të qa me. Shukë edhe një pak. Këshin nga këtu, edhe këtu. Dhe me në paka shumë kjo është filozofia ime në lidhje me Zotin, që është gojë e vështirë këtu të kuptohet. Nëse po kuptojmë njëri tjetrin nëse jemi njerëz. Jo, jo. Dim shumë nga filozofitë edhe do na. Jo, nuk po shikoj, po them timen. Edhe kur jemi vetë. Mirë është. Un po them timen. Po them timen. Po them prezantona me vlaj. Prezantona se vlaj po bën si ditu. Thuaja që ka shumë bot kuptim. Jo, atë thuaj e ti, në them tim. Po pra, po ti the këtu, the. Jo këtu, në po fjeset. Jo, ti the këtu, nuk besoj se mund t'i diskutoj këto gjëra, sepse... Jo, nuk thash. Nuk ka njësa më abitin, që zesë këtu. Po jo, vetëm leta ta përfundu, jo, më thash këtu që këtu. Look inside me. Po them, unë, këtu në botën njërzore, kur në kuptoj Rozën, Francescan, si mund të kuptoj diçka që është më komplekse, dhe kam thonë, në momentin që unë nuk do jemi më, do i lutëm, do thëmë, ja ku jemi face to face, hajde flasim, të qërëj gjithka që kam bu. Për ndryshe, jo. E më kuptove? E gabu me drejt kjo. Mirë, po këtu ka qenë shenja, edhe në kam zonë e ketë. Se që kam bërë unë kajtë, që kam bërë shenë. E kam një shenjë, gjamë, edhe këtu. Kemi qenë një gjatë dvegjel me Hidin, në durës, frujtër gëgja shumë
shumë herë. E di që është këty dritarja, kupton? Edhe thjesht kam dashur të mbroj Hedin, edhe komplet xhami, e di më shfut këtu pam pam pam, e kam një shenjë të vogël këtu tek. Do të thonë këtë shenjë këtu është për xhamin. Edhe kjo, gjithë kemi guxuar mja tregu familjes, më shbo. E kupton se nuk është çem as kjo, as kjo këtu, as kjo këtu, vetëm tek syri, se kjo ka rënë sy. Okej. Kupton, kjo është një kujtim i ëmbël që un kam nga Prita shof pak dorës, pas ke shpëtu më. Aty, të tjetërat, të lutë. That's nice. E rëfante, po ajo, e dorat i të dojtë? Këtu. Qa dorat e? Se nuk nga romaka. Janë shkronja. O, shkronja? Janë dramat e minja. O, okej. Po. Pse ke lock me inside? Look, po pra. Sepse look inside me, shko brenda minja. Okay. Kam shumë. Je tip kuriozi. Kam shumë. Unë zitove pak e më. Pse? Pa ndërprej filozofia ime e jotja. Jo, se ti the diçka. Tash këtu, gjasme tash këtu, kur nuk po kuptoj njëri tjetër. Unë nuk kuptoj njerëzit.